Anonime nuk tregohen se kush i ka bo, për çfarë arsye Si pyetje, anonime. edhe një herë, të lutem. Ki do me thonë me bo pyetje anonime Fleta e parë është ëndrat e parealizuara. Dhe dëshira për t'i realizuar, ndërsa te fleta e dytë e ki pyetje anonime për secilin banor. Për secilin Edhe nuk na banor. dalin Po, emrat. nuk ju dalin emra, kështu që mundi me bo çfarë do lloj pyetje që ju keni qejf me ditë për personin në fjalë që ja parashtroni pyetjen. Po, ëndra do pasi që dalin ka me mbet emër. Anonim. Ëndra del, po Okej. më duket. Mendoj Jo, apo vëlla? Nëse pak rëndësi ka, Pak rëndësi ka, po Adela më rëndësi del. për ata që fiksoni më shumë, më janë thonë njerëz se në fytyrë Okej, dhe pastaj që mbas keni kemi me bo mbaruar? pyetje, i keni anonime. Kjo gjë shpejt. Gongu Do ja Gongu japim prap vjen, ty. po keni më jap mua edhe gjithë secili. Gongu. Po me gongi kena gjithsej 40 minuta po prof. 40 minuta për një pyetje. Ju shiqyre kuptut? Tani, jo, shpirt të ke 16 pyetje për të shkruajt. Zaza. Ku moj? Për këtë banorë. Për krejt banorët, moj. Ah, ha për secilin banor. Po, pra. Mendova se ishte një. Ëndrat, qysh mi kallzu, ëndrat s'kallzu, Që që normalisht. na solli. Ëndra, Toni, dëshira a për të kuptove? realizuar. Okej, zemër, çfarë e ki? Laviri? Thanks, bole ma qëtu. Hajde, okej, o zot me të hidh në lpik këta. Okej, u pjanisi me pyetje. S'ka përse. Oh my God, Joe! I'm telling you, lift up the shade. There's a man on the wing. Ton. Kemi do pyetje, anonime pyetje, për secilin banor, edhe ëndrat e lajmë parealizuara dhe dëshira për t'i realizuar. Qysh? Se kuptova. Kena mi u bë kitëve pyetje, kitëve banorëve, anonim, edhe këto pyetje kanë u lexu në vitin e ri. A më janë anonim nuk na del emri, apo kupton? Do me thonë, e Te shkruajmë pyetjet emrin jo. Hygerta, Po, mas Hygertës E, pyetje. ëndra po. A bën stilu laps? Tash ta jap, jo, secili e Mirë, ka. po do ta shkruajmë emrin e këtu, se këtu s'pas ka emra. Hygi. Tash Benita, Po. Pyetjet për lojë, apo ju na Për lojën pra se për çfarë do u kërkojmë llogari. llogarinë bankare? Yes. Londra, Londrimi. Atëherë, te fleta e parë, do shkruash i tuoi sogni non realizzati ancora. Më thuaj shqip. Okej, mirë. Më thashë këtë ta shpjegoj. Dhe dëshira që do t'i realizosh. Ah, I can't. Nuk e di shqipe për të shkruar. S'ka gjë të ndihmoj unë. Të ndihmoj unë. Dhe personale. Ah, okay. Dhe te faqja e dytë do shkruash nga një pyetje për secilin banor. 16 banorë, okay? Ok, me le devo leggere? No. I devi scrivere e basta. Vetëm ti shkruash dhe do i dorëzojmë. Dhe këto do lexohen nesër në darkën e vitit të ri. Okej? Vetëm që pyetjet për banorët janë anonime, nuk del emri kush i ka bërë. Okej. Që mund të guxosh. Hallës u dasht parës mja jap Londrim, se është më e madhja. No. Mos bëk si sa në pa lidhje mo. Unë këta po vllai madh. Shkruani pyetjet anonime për secilin banor. Do të thonë kemi bë pyetje Pse, jo, anonime, mos çka ma dush mundesh mi pyet, nuk dalin. Thjesht edhe ki edhe një fletë ekstra nëse shkruan shumë, pas po besoj. Veç O Londrim, shpjegoja ma mirë se është me të moqë mund se kupton halla. Ani shpjegoja ti bëni se jam pak më vonë. Okej. A e pas ka kuptu, po gatë shkoj. Jo, ëndrat janë që i ke pas e vogël dhe e ke ëndër. Dhe dëshirat janë pak më të vogla, më Jo. Ëndra është, të dyjat janë të njëjtë, po mvaret për çka. Po Për shembull pra. dëshira, ëndra është ajo çka do të doje, dëshira është ajo çka ndjen. Ti kemi Ja, gjëra ja. të qartë. Ja. Nuk e konceptoj Çe, kështu. lexoje për shembull, çe po të them dëshirën time. Çe dëshira? S'po di qysh mu përgjigj. Okej. Dhe ëndra ime është që sa më shpejt e ne. Kurse unë e kam ndryshe konceptin. Po, mendoj ki drejt me pa mënyrën që mos mi ngatru. E kuptove? Po e kuptova, tash po di pak a shumë çka më shkru. 18. 17, unë si 18. 17. 17. Okej.